Ndotja alarmante nga mbetjet plastike, krijuar prej vitesh në Lumindrin në Lezh ka bërë që specialistët e mjedisit në bashkëpunim me klubin ekologjik të ndërmarrin një nismë për mbrojtjen e tij nga ndotja. Specialisti i mjedisit Jak Gjini thotë se kjo nismë është ndërmarrë me qëllim mbrojtjen e ekosistemit si dhe ndërgjegjësimin e qytetarëve. Megjithëse që pat ju ndërhyrje është modeste, por është një farë mënyrë edhe testim për situatën, gjithmonë është në zbut për cilin e mbetjeve plastike që bën rrjeti hidrik dhe lumi Drin. Jemi fiksu në pjesën veriore të qytetit të Lezhës, e cila përfshin një sipërfaqe gojat mëdhe të territorit bashkisë Lezhë, gjithë zona e Zadrinës, kur ka është një rrjet i pasur hidrik, që për fat keq akoma bartin mbetjet natyrave të ndryshme pluskuse ose lotuse në ujë, që vinë dhe përfundojnë në përmjet lumit Drin, përfundojnë në det, duke e marrë këtë masë, vendosën në një rrjet me cilin mbajtjen e mbetjeve, të ngurta kryesisht atyre plastike, ne bajmë zbutjen e ndotjes lumit Drin si një nga burimit natyrore lokale mjaft me vlerë për qytetin, si një privilegj natyrori qytetit të Lezhës. Dhe në kuptim, kjo është si thua si ndërhyrja e parë me të cilën ne shohim dhe sa është ndotur, në çfarë periudhë sillin më shumë ndotësit. Natyrisht nuk është kjo që do ta zgjidhë përfundimisht, absolutisht jo, kjo është një testim dhe me qëllim që mrapa bashkia do të marrë masat e tjera akoma më potenciale, më të fuqishme. Nga ana tjetër, Emirjeta Adhami, përfaqësuese e ruajtjes së mjedisit, tregon rëndësinë që ka mbrojtja e lumit me barrierat mbrojtëse. Sot iniciativa ka vënien e një rjete e cila do të pengoj mbetjet që derdhen në lum. Çka do të thot, në përmjet kësa e rjetë, në bëjmë, kryojmë një barierë për këto mbetje të ngurta, të cilat kryesisht janë plastike, duke ditur që ato janë një problematikë shumë e madhe, jo vetëm si ndotëse, por edhe si të këshia vizuale, le të themi, nga pamja vizuale. Dhe në këtë mënyrë, ne kryojmë atë barierën për t'i mbajtur këtu, duke i lehtësuar punën edhe bashkisë pastaj për t'i mbledhur, për të mos i lënë në ujë që ato të degradohen edhe të ndosin akoma më shumë me degradimin e tyre, por njëkohësisht për të ndërgjegjësuar dhe komunitetin që nëse ata hedhin më lart se sa kjo pikë mbetjet, kuptohet që këtu do bëhet një mal i madh, do mund të krijojmë këtu pastaj një landfill. Kështu që është e mira që kjo pamje vizuale që mund t'japi kjo rjet, t'i japi atyre një ndërgjegjësim që mos hidhnin mbetjet sepse në fund fare do mbeten këtu në lum. Dhe lumi do ndotet më shumë. Vendosja rrjetës mbrojtëse në këtë pikë të lumit Drin, përveç se do të shërbejë për ndalimin e mbetjeve plastike me destinacion detin, do të shërbejë edhe si ndërgjegjësim për qytetarët që e shohin nga afër dëmin që shkaktohet nga hedhja pa kritere mbetjeve të ngurta apo atyre plastike.